disa momente laj. Që nuk dorëzohet kur, nuk u dorëzua 50 vjet në komunizëm e diktaturën më të errët që ka parë ndonjëherë njerëzimi, dhe jo më këto 5-6 muaj që vetëm prej drejtësisë merr oksigjen. Sot jam këtu për t'i bërë një thirrje studentëve të Universitetit të Tiranës. Në 2018 ju premtuan konvikte, ju premtuan se do ndërtohen godina të reja, godina ekstra, që ju të vinin dhe studionin në Tiranë, në çmimet përballueshme për të banuar. Ku jemi sot pas 6 vitesh? Jeni duke kërkuar apartamente të cilat shkojnë 600 deri 900 euro në muaj. Jeni shtresa më e goditur në Shqipëri dhe në Tiranë sot. Jeni ata që prindrit sakrifikojnë dhe heqin bukën e gojës, që ju të keni një krevat ku mund të flini. Dhe në të njëjtën kohë duhet të bjerni mbi shpatullat tuaja për të punuar dhe për të studiuar. Dhe çfarë studime shquhen? Shquhet vetëm tortur. Dhe këtë tortur ka një emër, është banda 5D dhe Erjon Velia që ju a ka bërë. Ju ka vjedhur fondet, ju ka vjedhur çdo gjë që ju takon. Gjithë taksat që paguajnë prindrit tuaj nuk shkojnë drejt komoditetit tuaj. Dhe për këtë arsye duhet të ngriheni, sepse ka vetëm një zgjidhje, duhet të rrëzohet modeli vjedhjes. Fondet duhet të shkojnë drejt jush, duhet të shkojnë drejt studimeve tuaja dhe duhet të shkojnë drejt dinjitetit tuaj. Jeni në moshën që duhet subvencionoheni, jeni në moshën që duhet ndihmoheni dhe jo në moshën që të shkeleni. Sepse vetëm zgjidhja që ngelet është të largoheni nga ky vend. Po në asnjë mënyrë, zgjidhja më kollajt është vin këtu dhe ta rrëzojmë, jo të largoheni. Gjithashtu, siç e thash dhe herën e kaluar, jemi për prindrit e lagjeve si Astiri, si Fresku, si Selita, si Liçeni That, por dhe si Kodra e Diellit. Erjon Veliaj nuk ka arritur të bëjë një shkollë dhe në lagjen ku banon për të çuar fëmijën e tij. Po pse nuk e ka bërë? Sepse 500 euro që i duhet në muaj e ka letër për të fshirë ballin. Ndërkohë për 500 euro që ju mund të pagueni, duhet bëni patronazhistin, duhet mbyllni gojën, duhet të keni frikë, duhet të largoheni nga ky vend, sepse me 500 euro po mundohen t'ju a blejnë dhe dinjitetin. Po kur nuk duhet të dorëzoheni, kur nuk duhet të bosheni dhe në njëjtën kohë mos bëni mbrapa. Ne që jemi këtu për 28 javësh, jemi pishtar i guximit që ky shoqëri duhet ta fillojë një herë parë. Dhe patjetër duhet na bashkoheni, duhet ta përqafoni kauzën, jo për Partinë Demokratike. Atë le ta vendosin zgjedhjet e ndershme dhe të barabarta në kushtet barabarta. Po duhet që të ndahen pushtetet me korrupsionin që këta bëjnë, e blejnë pushtetin nga mëngjesi deri në darkë. Dhe gjithë gjeneza duhet filloj të ndaloj korrupsioni dhe duhet i bëjnë presion, drejtësisë bëjnë detyrën. Në të njëjtën kohë, ki kam një thirrje për studentët e gjimnazeve. Na vjen shumë keq që shkollat tuaja janë kthyer në mapo droge, janë kthyer në dyqane droge, janë kthyer dhe drejtorët e shkollave bëjnë spaçator droge dhe duhet pa tjetër ta refuzoni, po jo vetëm ju si gjimnazis, mbi gjitha duhet ta refuzojnë prindrit e tyre. Në shkollat dhe në gjimnazit në Shqipëri po bëjnë qerdhe të veseve dhe të shkatrimit të brezit ton të ardhshëm. Ju takon juve prindër të ngriheni për të mbrojtur fëmijët tuaj, sepse ata po kanë më guxim se ju. Po ju po dorëzoheni. Po ai dorëzim do ju vlej në mënyrën më negative të mundshme, kudo në të ardhmen. Dhe fundit fare, të bëjmë një paralizim për drejtësinë. Kemi akoma liderin e opozitës të arrestuar në mënyrë ilegale. Nuk ka lidhje, është Sali Berisha apo do ishte një person tjetër. Është vetmi alternativë që i bën kundërpesh një diktatori. Nuk mund tjetë kur i arrestuar a i dhe Edi Rama tjetë jashtë. Nuk mund tjetë kur i arrestuar a i me akuzat më që sharake dhe personi që firmos 17 vendime në ditë është jashtë.